Keni diçka tjetër më shtu? Po une. Nëse më lejohet. Po, Kreshnek. Që një avdet, komenu, komenu. Une, ju kërkoj falje tonëve, kom marrë vendim prej këtij momenti mos më kom banuar shtëpisë. Kërkoj falje edhe publikit. Bien mirë që e kuptova që e më i miri. Hala edhe më shumë kënë kuptu jashtë. Bien mirë që e kuptova edhe kuventin që u boj fort. Kam ledhë mirë. Parim dhe për i babes, për i Antigonës, për i regjis, për i tonëve, si do mësë për i banorëve, që më kanë afru, kanë dashtë, kanë këshyrë. Për jam një është sante, me mshelë këtë kapitull, se ti kësha pas tre gishtë aftyrë, e kësha jep një, po veç dy gishtë i kom edhe që ta du mi majtë dhe e risa të desë. Që kjo jom kon, që kjo jom hi, që kjo du me dalë, me që të ftyrë. Vjen kesh për i tonëve. Arsyet se kuptova pse... Kreshnek? Nuk kem përgatitun se zakonisht kur kanë me dyshe për me dalë, na para përgatisin thonë që kime me dalë ose... Unë s'mujta më përgatit kur zheqë, unë e kom pritë. Do me thonë jetu vendosë me i natë? Jo, me i natë kur zheqë. Jo, kjo është vendimi i natit edhe i shpejtësisë. Nuk është. Dy gishtë aftyr, i kina të gjithë ka dy gishtë aftyr, këtu si mi dalë me matë. Unë e po foli veç për vetën teme, po, s'pëj thëmë kërku në ishë. Arsyja po më interesonë pse? Arsyja se s'muj me najtë momen e njerë, s'u që. Du me pa lirin, du me shiju lirin, që kjo është për mu. Pas ka shpresu që dhe lirin. Du me bashkan gjithë familjes teme. Du me thonë e ki pas me doa mos, me dalë El Medina për me najtë ti, se nuk nga gjevon me kuptu këtë. Qa të që e këmë pas krejtë? Okej, po të tregoj që kanë qenë 2-3 banorë, të cilë të ndomen e kuqet disa herë për para, nga kanë thonë në që fse rrinë këj banorë nuk rrion. Që fse rrinë këj banorë nuk rrion. Na me kushte nuk punojem. Jo, jo, normal. Jetë të bo një gabim të madhë, që fse jetë të marë këtë vendim për i natë, që fse ki para përgatitu ku në mirë me na informu. Pra, nëse do me menu mirë, që fëse do me menu, u dha marë falimderi që këtë qenë pjesë e shpisë. Falimderi të dhe për juve. E ju përshëndes. Ja, ma krej, kemi mujtë të doram. Rështu, rështu më zdenë. Për ko mundësime përsi do. E, ju për iftë marë. Në marë, në shështë. Këtë shumë. Në një shië në kësë me. Këtë shumë. Në buë. Në më së janë. Albi ju si në të rëpilë. Allah shumë. Në buë. Vëmë për shumë. Ma bon halal, a? Se së mujtë avë të zhjohë të shalat të gjenë liri. Shkurë, hadë shijem, ardeta që rëzën. E, ma bon halal. Shkurë, halal e këmë. A, unë e shatë ashti. O, motra ime! Shijem, që atë dikom ljonë kofeja, me bon të e shatë. Dhe shijem, o bo. Shkurë, ma të jetër, a një sonë. Po, në. Shijemi. Lufta. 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 Jo dua. Ai